Të nderuar teleshikues të Riviera Televizion, sot në studio kam një të ftuar speciale, një nga ikonat e këngës shqiptare, zonjën Mefarete Laze, Vekshari. Zonja Mefarete, në ratë të parë ju falenderoj në emër të stafit të Riviera Televizion që me njëherë sa zbritët nga automjetin që keni udhëtuar sot për nga Tirana, pranuat ftesën tonë për të qenë pjesë e kësaj interviste. Ashtë nërësia dhe jam, ja falem nërës. Ka qenë një dëshire vjetër tona që t'ju kishim në një emision tonin këtu, për arsye se keni edhe rënjët nga rrethi Sarandës. Dhe besoj se ju, për ju, pandalimoni dhe për baban tuaj, zotin Surja, a i ka ngellur gjithmonë një vëndi dashur. Shumë. Desha të di, pasi babai u largua për arsye të dijen, sepse gjyshin e pushkatuan pa gjyqë, dhe ju u vendosë në Shkodër dhe krijoj dhe familjen e tia. Si kanë qenë vitet e fëminis tuaj në Shkodër për vajzat e Surjajt dhe ato të shkollimit? Shikjo, një e keqe ka i të mirë mrapa. Në hoqën nga Saranda, unë s'kam kenë atëherë, baba me nanën kanë kenë shumë të ri. Me i thesë me tesha kanë ikë nga Saranda me benzinat ti që kanë ardhirë në lesh. Nana kur e diftote, ashtë makabra e skenë që kanë udhëtu ata. Gjithat e patë me i fatë se u vendosëm Shkodër. E qyteti Shkodrës në ka falë shumë, në ka vanë shumë, në ka rujtë shumë, sepse vetë qytetarët e Shkodrës ishin pjesë e një jete që nështë ta nuk doshin me ba, por me shumë zgjuarësi, me atë ironin e tyne, me atë humorin e tyne, shpesh herë gjashin mundësi me shfry atë mlefë që kishin për mrena. Kalvari familjes tane ka kanë shumë i vështirë, mi gjitha baba që është pushu mi 4-5 herë prej punit, dersë fundit që u pushu në 72 nga qdo punë 7 nore. Me gjithë të... Dhe që nuk punoj deri në fund? Deri në 85-ën, që a i në rojet nuk punoj ma, nuk vu një firmë ku në bordero. Ne të tre fmit. Vla ishte shumë i mirë matematikë, në olimpiade matematike, delë të gjithmoni pari. Shkoj për inxinjeri ndërtimit, nuk e mbroj të diplome. Nërsa ne dy motrat prap ishim mirë me mësime, sepse me të vërtet baba i mshate shumë punës që ne t'ishim shumë të shkollu, me pamvërsisht thote se nëse ju delu, se s'ju delë shkolla, ju duhet jeni të formume. Të pak të njerëzit tojnë sa gjuna që s'ju doli shkolla, jo, nuk e meriton. Nuk e meriton. Po, ata ti brejnë nërgjegja që ju s'ju kanë dhanë shkollë. E, unë kur kam maru shkollën, një nim të madhe për familjen të emë dhe që në rëj, pak ishte kryetar komitetit në atë kohë ishte Bilal Paruca, e në të dy motrat fillu me shkollë, sepse mund nuk mu leju me hinë shkollën e mesme të muzikës. Nërsa motërës nuk ju dhe... Shkollën Prang Jakova. Prang Jakova. Nërsa motërës nuk ju dhe drejta për universitet, për qullë letërsi. E zoti Bilal Paruca, sekretar komitetit që ishte, si shkodrani vjetër që ishte, që e njifte shumë mirë dhe prej ardhin edhe fështesit e familjes teme, në hapi dritën një shile. Dhe unë di një detaj për këtë, në base do të themi edhe më vonë, por pasi keni marrë shpimin e parë me këngën Shoqet Tona Ilegale, ku keni kënduar, ka kënduar ju dhe Vlaqezela. Vlaqezela, më në jonë. Vlaqezela, edhe ju. Bashkë me vlanë, nuk keni vrapuar drejtë Shkodrës, po keni kërkuar në Tiranë, familjen e Bilal Parucës, edhe keni gjetur diku për jashtë në një klub ju kanë drejtuar. E keni gjetur një kafe. Po. Ju jeni shumë i mirë informuar. Dhe atje, ai ju ka falendëruar se keni bërë të njohur Shkodrën, keni lartësuar Shkodrën me atë çmim që keni marrë në festivalin e radiotelevizionit, por ama ju keni shprehur një mirënjohje për një njeri të mirë i cili me një bonsens të madh, ashtu siç e kishin gjithë shkodranët e vjetër. Shumë e vështirë për atë kohë, se tash është kollaj me thënë. Megjithatë, unë do të them edhe këtë. Kur kam dalë në festival dhe kam fituar çmimin e parë, nuk e fitova unë, e fitoi kënga, po i kam me gjithmonë sikur e fitojnë këngëtarët.
Unë pata fat që knova me Vaçezelen, kje një përzgjedhje Gim Prodanit e gjithë stafit edhe drejtori rrati televizorit, në atë ko ishte Mara Shajati, ishte Shkëdrad. Zëtni Tishi ishte, Profesor Qesku ishte, Profesor Limozi që më njifte shumë mire, që më rute, që më thote kushtë e fjale, tjere, tjere. Natën e tretë festivalit, në qofë se tanë kanë hinë festivalin, kam shku në Komitet Qendror, bashkë me shefën e kulturës Shkodrës në atë kohë dhe drejtorin e radio televizionit dhe në qurë në Komitet Qendror. Dhe kur hynë atje, hini shoku Marash, hini bardh dhe doli bardh. Hini valdhe të kërë, hina unë, ishte shumë e rejë, 17 vjeqë. Mu duke e dhohë me gjate, pa marim, mu duke të sëmë qoshin kam mrapa. Frika pëse ka marrë këtu, përna internojnë, përna marrë shpirtin, përna internojnë, se baba pa punë, dhe i pushu nga shkolla. Nese, thotë në fari, ta ke qef me kënu? Po shumë, ishte shokur amizat herë, direkt për kulturën. Thotë, po që ati bëjit ju në letrave, me tha. Ishte ma një deng letra është për tre ditë shumë i madhë. Ta ki dëshirë me kënu shumë. Se që a bani një telefonat. A, me atë kohë, me të folër e mizalia mija, ishte me të hapë drita e shile. Pra, u bani dy djemë Shkodranë që më dhane dorën. Me gjithate, unë nuk e pata shumë, ka qëtë kolajt, edhe në festivale, fillova me kënu kangë të bukra, shoqet ilegale, kjerasi që mora qmim par, ma ne kënova uta dhe u të Profesor Limozit, ishte për qmim par, e kënën me fareti, qoj e qmim tret, kënu me bozhuret, ishte për qmim par, e qune qmim dyt. Fillune kompozitorat me mu largu, vetëmit kompozitor që metë në Besnik ishin Profesor Limozi e Profesor Gim Prodani pas drit. Si nësot bëtë promotor që keni ardhë dhe këtu dhe me tje nisët keni ardhë për në qëndrën Dea që po bëtë një punë shumë e mirë dhe do t'jemni dhe ndimesën tuaj në kësa milë për këto iniciativa që ka marë miku imi vjetër, kemi qenë dzënës për që para 50 e sa vjetës me Limozin bashkë. Qëja, kur bëhet fjala për Profesor Limozin, duke kujtu gjithë ato vite që ne u rritëm durët e tia, duke kujtu se kush është Profesor Limozin, vlerët e tia për muzikën shqiptare në të në zhanët, duke pas parasysh të në të përkrajën e të ditë fështira se sot është kolaj me folë dhe njerëzit mund t'i nërojnë, por një vërtyt i madhe njëriut është mirë njohja. Duke pa vlerat e mdhajat Profesor Limozit, unë jam shumë e knaqën që më ju përgjith gjithë shkaje, sepse jam e binën që ajo që thotë Profesor Limozit për Sarandën, për vlerat që ka qyteti, sepse Profesor Limozit e dënë Sarandën ashtu se e ka pas vetë kur ka kënë djali rinë Sarandë. Ta flasim atë që ashtë Saranda ka vite e vite e vite që nuk përbalet në asë një aktivitet, asë kulturor, asë sportiv, asë të gjeniu i vogël të fmit, asë në festivale komtare. Unë do të thosha se Saranda ka një thesar me ardhin e Profesor Limozit në kësa milë. Dhe në qofë se do të vazhdojmë të bëjmë e të realizojmë ato detyra që i ka vu Profesor Limozit vedit për qytetin e vetë, duke pas për asyrës edhe me fareti nanën e babën i ka për i këto, them që ashtë një diçka shumë e bukur edhe jam shumë e respektume edhe shumë e vlerësume që të bëj diçka në rallë të parë për profesorin tamë, bashkë me profesorin për mua është e lidhën edhe Sarandë, qyteti. Shukja, është e mujtën që këtu në Sarandë, nuk më mërmenja që në Sarandë nuk ka talente, nuk ka fëmijë vegjël, të cilë duke eduku vit mas vitit, do të vinë dhe të bajnë, do të arrinë me ba festivalin e tyne, do të arrinë me ba koncertet e tyne. Rinia është e pa mujtën gjimnazmës me pas vajza dhe djemë që kënojnë mirë. Por ata duhen mlel, ata duhen eduku në shijet, sepse pajprisha dhe shijet. Nuk e se kanë munguar atë veprimtarit. Nuk e dyshoj, nuk e dyshoj, por në këtë standart. Dhe ka një gjallërim të jetës të shijet, sepse Saranda ka qenë një nga rrethet që ka pësuar eksodin më të madhë. Dhe kjo sigurisht që ka influensuar. Si që ka Shkodra për shumë ka eksode jashtë, ka dhe në drejtim qytetëve tjera, po Saranda ka pasur shumë të madhë. Por strukturat e ndryshme kanë lëvizur të shijet, të shijet po vjetë rej një rigjallërimi të gjithë lëvizjes artistike, sportive dhe jetës vetë të qytetit. Nuk e të shaj, tanë këtë qytetit bukur, me tanë këtë bregdet, gjithmonë njërës të ashtën e njërës të putë, njërës të mirë, kështu më janë cilësu mu të pakte. Që kjo, vetë ardhja Profesor Limozit këtu dhe vendosja këtu, nuk është thjesht e lidhën vetëm me vendlinjen, po është me vlerat që ka kjo qytet, me brumin që ka kjo qytet, që pak me nga cmu këtu del. Se në fundit dhe kur mori qmimin e parë, për herë të parë në festival, ishte këtu.
Po normal. Edhe profesor Limozi, atë don. Me pru atë Sarandë, sepse s'po e shohin përballën në aktivitete. Te Juve ishte një dhunti. Ishte një zë i falur thon nga Zoti. Megjithatë donte si thua, donte trajtuar ky person që kishte këtë dhunti. Dhe Shkodra kishte personalitetin në fushën e muzikës për të punuar me fëmijë të jashtë zakonshëm. Pikrisht, për këtë, unë e kam provu këtë në shpinë. Shkodra, unë bajmëndë që në vitet 50, pranë asaj që quhej shtëpia e pionerit, punonte Tonin Arapi. Ka qenë, unë kam pasur një personale me të, por ai ishte instruktor i anës muzikore në shtëpinë e pionerit. Ishte një fati madh për Shkodrën. Atje Prenk Jakova që ka qenë po e po. Profesor Tishi, Tishdaja, Robert Prenushi, Profesor Robert Prenushi. Domthonë këta të gjithë. Nardeda. Po. Ka kanë një staf i mrekullueshëm. I mrekullueshëm për fëmijë. Shkodër gjithçka kanë. Në Shkodër gjithçka është e mbushur me humor. Në Shkodër gjithçka është e mbushur me dashamirësi dhe me sinqeritet. Un kam pas fat se jam le rrit në atë qytet edhe jeta jam artistike ka fillu qysh në klasë të parë fillore. Edhe deri që ka vazhdu, kam pas fat se kam punu me mësusat më të mirë me Zëni Tishin, me Zëni Tonin Zadan. Dhe më thanë, është një plejat e pa pamën personalitetin artin shqiptar, cilët në kanë dhënë shpirt. Urita me artista, me Bik Nojen, urita me Justin Alia, urita me Tonin Tërshane. Ashtë qyteti ku avu opera parë shqiptare, nuk kishe unë se si me najtë jashtë kësaj vorbulle muzikore. Ata fioriturat e bukrat bikot, atë teknikin e bukur të Tonin Tërshans. Një, nuk di, jetë artistike, edhe ajo e drams, ishte një mrekulli, Tinka Kurti ishte në kulmin e vetë, Bep Shiroka, Lec Bushati. Dhe me thanë, u rritër një bërtham artistike të mrekullushme që ka kënë një shkollë për mu. Dhe ku shkova në festival, nuk shkova e pa pregatitur. Unë isha përbalë në Shkodër me matë mirë, se ne ishim një brez, Tonini, Bashkimi, Justi, Mifareti, Riku, Eduard Jubani. Dhe me thanë, ishim një brez që nuk ishte e kolajtë edhe konkurenca me disnesh. Me që erdhëm këtu, të festivalet, cilat janë përshtypjet tuaja dhe mbresat që keni nga pjesëmarrja disa herë në festivalet për para viteve 90? Festivalet... Unë dojnë gjithë veçanë do dëshëronim. Veçanta e festivaleve tona ka kanë, se kompozitoret në kanë falë shpirt. Në qofë se sot trektohet, si biznes, si domatja, a i bën gjell, a i bën salat, a i bën salc, ashtë tjetër gjanë. Ne kompozitorët në jepshin shpirt. Dhe me thanë, ashtë si me të falë një krimtaria për kompozitorët, nuk them sa ashtë e barabart me fëmin, pa ashtë shpirt i ka dalë nga shpirt, i frimzimi momentit. Ne punojshim një muj për një kanë. Ishte i menu me në teksti poetik, ishte menu me kanga se cilit kangtari shkanë. Ishte gjithë shka e menume. Ne mërëshim me roket ku takon një A, mësë takojnë keq një I, një Y. Dhe më thanë, kompozitori dhe poeti në atë ko, ishim një katër shë shumë e mirë. Kompozitori, poeti, orkestrusi dhe kangtari. Unë kam pas fatë që tanë jetën teme kam punu me kompozitorit më të mirë. Edhe me poetit më të mirë. Në është edhe specifika e zanë. Nga bashkëpunimi që keni pasur me kompozitor, se cili ka të tijat? Ka. Njeri ka më të preferuar një vi melodike, dikush ka një gjë tjetër, njëri është pak më dramatik në muzikë, njëri është po, atë më lirik, atje. Cilit kishit më për zëmër juve vetë? Vetë këni i kangëve që i kam ba, për shumë. Unë kam kënu 4 kangë të profesor Gim Prodanit. Kam kënu 10 kangë të profesor Limozit. Kam kënu 6 kangë të Flamurshehut. Kam kënu 4 kangë të Tishdajis. Dhe me thënë... Se cilë prefire kishe natyrën e tia. Bravo. Të së bëzojmë në qovë se më përmëndët për shëmëll Tishdajin, a i ishte... Kujtim Laron. Kujtim Laron kishte tjetër natyrë. Qëse cili kishte atë personalitetin e vetë. Edhe, shikja, e mira ishte se çdo kompozitor... Diku që kishte më ritmike... Sa fillote introdukti orkestral, u dalote dora profesor Limozit, dora profesor Gimit, dora Gim Krajkës, dora Kujtim Larës. Dhe me thanë,
kanë persona me personalitet në skenë, e kanë vuat emën kader kadal me një punë, me një mund, me një përballje e me një trusni të jashtëzakonshme se me të vërtet Maraute Festivali, po kur Maraute Festivali ishte edhe më e madhja, ishte ajo pritshmëria çaponoll, çaponoll, ke porzojnë, ke porzojnë, ke poshojnë, ke pohekon. Po a kishte treguar që vinin fortuna dhe pasi muaj, pastaj se duhet të fliste Zeusi një herë që ta aprovonte ose jo dhe pastaj. Edhe ishte ajo gjallja çaposojnë, çaposojnë, ke pohekon, ke pohekon, ke poshojnë, ke pobajnë. Sepse juve mbase keni qenë e vogël, po unë mbaj mend që në festivalin e dytë që me gjithë se morën të shmi me nja dy këngë, uhum, dhe më të uoqen dhe gjitha ati ose në festivalin e 11, po më festivalin 2 që kishe djeloshi dhe shio, që e kërkon dhe gjithë popër të këndoshe. Ja, nuk ta ata kanë kanë vitet e para të formimit edhe po, ishte aja trysnia. Por, kompozitorat e tijel kishen fituat personalitetin e ty, në ishe me të vërtet personalitet muzikën shqiptare, sa të ishen vetëm kompozitorat në zhandrën e këngës. Ishin edhe atë orkestral, ishin edhe atë simfonik, dhe me thanë, ishin të kompletum, që mund t'i thoshe një limos dizdaj, që mund t'i thoshe një tishdajie, që mund t'i thoshe një qëzadeje, që mund t'i thoshe, dhe me thanë, ato që ishin paka shumë që kishin me të kanë e dieshin që ishin Gim Krajka dhe Gim Prodani dhe po kujtim Laro, limos dizdaj, tishdajie, qëzadeje, ishin kolosat. Në të gjitha zhanet, ata ishin personalitet. Ata vun gurt e parë për gjithë shka që ishte për operën, për muzikën simfonike, atë muzikën e filmit. Po, mas të harrojmë se ka një... Ka filma që muzika e të cilve dhe sot këndohet me shumë dashuri. Në nëzë dhe nga të gjithë me shumë dashuri. Edhe ajo muzik... Shumë e bukur. Me më falë, po edhe ajo muzik, po për cilët edhe të Kypres. Se bukur dit me thanë, po 200 këngë të shekullit që u banën me këngë e viteve, nuk ashtë pak. Jena prej 19 dhe në 2011. Me gjaj i që nga? E kam vëshirë. Kur ju si mësus matematiket ose matematicien të atëherë? E unë, që vetëm kënoj? Kur jeni ndjerë vëshirë në dojë moment në festival ose në dojë koncert? Kur e keni ndjerë vetën në pozitat vëshira? Ma e mandë që kam metë njëherë në skenë prej emocionit, prej frikët. Kam metë në skenë orkestra vazhdojtë me lujtë, edhe mu nuk pata një si paralizë, nuk më punoj as durët, as kamët, as kërgja, as faqet, vetëm kisha metë në vendë. Në moment, dikush rrahu shplak në skenë, edhe ta në sala rrahu shplak, atëhe mu mdollën dy lotë, edhe fillova kanë në fund krejtë, refrenin e fundit, edhe ka kanë kanë Profesor Limozit, e kam prua dhe këtu të jo, vëndi imi vogëlë. Trimja Shqipëri, udhën si e qave në të farmë. Ishte një koncert e madhë, se kishin arë qeveritarë, sa kishin marru zgjeljet, uff. Po, keni kënduar dhe në situatat vështira. Shumë. Unë di një detaj. Për shamo. Si shumë po din ti. Keni pasur vajzën të shtruar në spital. A, koncert e recital. Dhe koncert e recital. Dhe, do më dhe, keni treguar një... gjestë të bërt math, ju ndimuan dhe familjarët, atje për të ardhër për të kënduar para publikut në atë gjëndje që e kishit vajzën. Kam pas, po, kisha koncertin tem të parë recital, vajzën e kisha një vjeqe e gjysë. Edhe, atë natë vajza ishte me temperatur të bërt në artë e qume në spital, në sërume, dhe mu më deshtë mi këthy shpinën edhe martë me vazhdu koncertin. Ishin shqit biletat, nuk mund të anulloj koncertin. Shia, a di sa bukur ashtë me thanë që ashtë artist, sa qef bëjnë këtë artistat. Aske kush se din se sa e vështirë ashtë, sa sakrifica dënë, se dënë edhe me majtë artin, dënë me majtë edhe familjen, dënë me majtë edhe shëshnin, dënë me majtë edhe punin e shtetit, dënë me kene edhe vetë vetja. Dhe me thanë, ashtë shumë e vështirë. Është shumë e vështirë. Ka herë bënë të sargjana që kur i kujtoj të shë që i kam ba, thëmë, si e kam lanë fminë në spital, si më ka dalë zani. Në moment kur ka ra gongu i tretë, mu më kanë shty me më futë në salë, se nuk ishte zoja me dalë në salë, nuk më bashin kam të fmija ishte me 40 temperaturë. Veqëm ka shty Bruno Shlako, kam dalë s'kenë, kam përshmejtë. Vashdoj koncerti. Pasim baruat shkollën e muzikët, shkuat në Velipoj. Mësuse. Mësuse. Unë vatër kulturës. Vatër në kulturës atje. Së mu dhaj drejta për mësusi. Pa tjetër. Edhe keni dhe një pengë që nuk vajtët në institutin e lartë arteve për kanto.
edhe këtë e di, por unë nga Velipoja do të nisë një detaj tjetër. Më thuj gjëra të gëzueshme. Patjetër, të gëzueshme do ta them. Çka ka kalu, ka kalu. Ne kalume me sukses. Ishit në Velipoj dhe atje ju ishit në vatrën e kulturës, po dikush ishte edhe mësues atje. Do të pyes lidhur me një nga ata personazhet që unë kam edhe në një libër tim për historinë e basketbollit shqiptar, ish basketbollistin e Shkodrës, trajner, zotin Zenit Veçari. Shigjetësh. Është një anë tjetër e jetës tuaj. Me mënoj në vatër kulturët me Lipoj. E si zogi trumë, sa kisha marru të mesme, shoqet e mija kishin shku në konservator, unë së mdo e nejse, edhe por ishe, me kisha hyp autobuzit në Velipoj që i hyp të në Shkodrë, për me shku në Velipoj me marrë emnimin që e kisha marrë mu para qi. Autobuzi ishte arsimtarve, ta në njifshin njeni me tjetër, edhe mu njifshin, se më njifshin për aktiviteteve në Shkodrë, pas e të shkjo të vajzere, edhe unë najta aty të dera. Dhe që vëtë dikush më thot, hajde thot, u luktum, e më dirën venin. Mirë, po që shatë ditë, 4 mujë që kam ponu në Velipoj, a më birilote me sy, e në ishe gjithmonë që sy të ti i kam rapa. Gjithmonë e në ishe që sahe që këtheshe kryte shifshe, zeneri i kishte sy të tërë. Ishtë të nisi. Po që që u bitis? E, par tjetër. Dhe, nuk kaluat pak pengesa dhe në atë drejtim, apo jo? Ishin. Po nuk kaluat pak. Ja, ishte koha. Lëmë kush mundet me i kalu, edhe mi lëmë ai që i morit qëta deshte e asaj kohë, edhe unë arrita. Ja ishën shumë gjara, baba ishte po shumë nga qëtë punë shtetënore, mu nuk më kishte dalë shkolla, punoshe një vatër kulturet, familja Nelit ishte krejt familje tjetër intelektuale, kjo ishte djali i fundit, kishte tre vlezën për para beqar, e mama kishte me 22 vjeqe e ve me 4 fmi, ishte një gru e zoja, ta man e zoja. 4 fmi rriti jetimat e të 4 me shkollë të nartë, edhe më thanë, kishtë atë autoritetin e plotë në familje, e pse fillohet anin Shkodër, me a fillu fejes prej fundit, me darë në fillim. Përshë ja, mund mështë kisha hi pa rralë, ata si ishin martu, ata pap janë beqaru, s'kam që i bëj. Artje, me gjitha të ajo, me juve që ndroj pranë, në më dhe në dy muaj gjatë gjithë kohës, me bajsë të tuaja. Shumë ka një mu, se unë kam pas një fatkeqësi do të qushe. Unë nënën të me kam pasi 22 vjetë paralizume. Dhe kam mëjtë vetë. Ki kisha mundësit. Nërsa për fëmijët e mi, kam shku pa merak, pa me sinceritet i thëmë. Ate që më ka ba, nënën Elit, edhe nënë të kishtë e kënës, ma kishtë e ba. Nënë edhe motra ti. Më kanë kriju një lehtësit pa pame, për me vazhdu jetën të me artistike, edhe me nënën. Se nuk është kolej me marë nënën e paralizume në shpi. Pra unë kam pas një burë shumë të mirë, ose më thanë, për vitet e rinisë, në ishim fëmima, kur u fejume. Por duket ka pas pështetje shumë nga nënën Anelit, që ta, po që banë? Po nënën jute? Ashtë nënë? Ti ke mundësi, ti mëre. Sepse kishe mundësinat unë mi majtë, si në të në familjet, ka kështë sanësh e kështë gjanësh, ne ishim dy motrat në Shkodër, vlajnë e kishim Tiranë, tjaleshim nusës vlajtë nanën ishte gjëna. Nanën tonë me e majtë nusëja vlajtë, se akullaj me alën se anë nusëja vlajtë të majnë. Ne ishim dy motrat në Shkodër. Me farete, ju flisnin prindrit për vëndin nga herdhen në Saranda, rea kishin të një farë nostalgje që ishin larguar për pandalejmonit e Sarandës. Shumë, shumë. Baba ka dekën të të pasën dhe në atë kohë shumë pak flitej. Ma shumë u do të me kuptu. Me gjitha te shumë më foli për Sarandën në vitin 72 kur u pushu nga puna që ishte ba një mledhje, që ishte një dhomë muze për familjen tonë, për gjyshin e për vlanë e gjyshet e tjera tjera tjera. Në anë që jetoj ma vonë, bile dhe mama 2 vjetë ka që i ka nëru jetë, edhe në dy vitet e fundit i jetës taj që pat fështërsina në skleroz, kishte metë në konispar. Kishte metë me menje në konispar dhe në pandalejman. Edhe thotë, jam të Buhavi, jam të Stera, jam këtu, dhe me thanë, e pas ka pasë në shpirt një pengë të malë, sepse aja, mas i ashtë largu prej Sarandet, ashtë largu 16 vjeqe prej pandalejmonit,
Ka shku edhe një dy herë tjera dhe s'ka shku ma, sa jo paralizu shumë shpesh. Unë kam martë shpesh, se kam pas gjyshen, e mërë të përdoret edhe vishet e hala jeme, që ishte në pandelejman. Vishet e halat e mija. Në është ta gjyshja, e kishte rajt në fjashtë të ti, e është vishë. Atje. Ashtë malë i vëndlinja. Më përmënde në një moment, tha, shty bëj këtyre letrave. Në shumë i përmën. Atje. Po e mbyllim atere. Unë desha të dile diçka si profesioniste që jeni, lidur me zhvillimet e muzikës në këto vitet e fundit. Gëllojnë gjithandej mendimet të ndryshme, ka mendime kontradiktore, lidur me zhvillimin e muzikës letë, atje, nuk kuptohet që tash i ka një lishmëri për këngëtarët, për kompozitorët, nuk ka ato norma, mund të ndjekin rryma të ndryshme për t'i praktikuar qoftë këngëtarët, qoftë kompozitorët. Por ka dhe një grup që ka mendimin se mund bëjmë dhe muzikë, po këngëtarë kemi pak, në kuptimin e vërtet fjallës. Yeah. Unë desha di, jo me... Ju me nuk fisi me ndjenjën e gjelozisë të shi, atje, por të mëmë si një profesioniste... Ja, unë jam e njime me qmime, me përfarsime, jam e ngopër, kështu që smu... Gjelozi kanë atë njerë që ju kanë me disa gjana parit, nërsa unë i kam arrit. Qa kam dasht në kuptimin e mirë të fjarës? Aqë sa kam pas mundësi, aqë sa kam pas aftësi, i kam arrit. Me fështirësi, pa i kam arrit. Duhet me pas, kur thane, kur u dane, kur u dane i ka qënarane. Por, pikrisht, për me i dhanë kësaj përgjigje, një përgjigje të aman reale, unë do të thosha, që nuk duhet e paragjikojmë të rritë për këtë rrima. Shqyqyr që ne kena mundësi me pa. Shqyqyr që ne u hapë në dyre pëgjere për me pa zhvillimin e muzikës botënore, sepse ne kena kënë të edukum vetëm me muzikën italiane. Tinzash, ato hiparejt, ato kancionisimat. Ashtë kështu, edhe kena mundu me marrë matë mire. Nërsa sot, për fatin ton të mirë, janë të hapu na gjithë shka. Këtu që ndrën edhe problemi. Qa ndohë? Për muziken e letë shqiptare dhe për muziken populore, në Shqipëri nuk ka një shkollë. Ka për muziken klasike, ka për teatrin, ka për instrumenta, ka për pikturë. Për muziken e letë dhe për muziken populore nuk ka shkollë. Dhe duke mos pas një shkollë, janë këto... Antivlera që po i mysin këto vlera, ne kena këngëtarë të mrekullueshëm, me sinqeritet. Por këto janë më të paragjykuar se ne, qoftë atje na paragjykoi vishmëria politike. Sot i paragjykojnë antivlerat, i kanë myt antivlerat. Sepse ka lekë i bën një këngë, ka lekë i bën një videoklip, ndërsa këngëtarët e vërteta, të cilët nuk mungojnë, siç thotë. Që nuk mungojnë, janë të mrekullueshëm me një teknikë vokale që defasojnë. Ju e përmendët gjeni unë e vogël. Neve kemi parë në disa emisione dhe në disa konkurime që janë bërë me të vërtet talente që sot do të aty. Por që s'është marrë kush me ta? Që s'është marrë? Por një kësaj po do në me shërby këtë në Sarand. Mu marrë me talentet, me shku puna zingjirë. Puna jonë mu lidhë me prefekturen, me bashkin, me shefen e kulturës, me mësusat e muzikës, me drejtorat e shkollave, të tanë bashkë, hajde të bëjmë ditë shkatë bukër. Të tanë bashkë, hajde të japi mundësi këti brezit që të dukohet, për dersa ashtë mundësia, për dersa ashtë mundësia mu marrë me këta fmi, për dersa ashtë kena talente, që mësë dëvi më ne me dalë të antivlerat, sepse shumë njerëz abuzojnë. Dhe abuzimi ashtë ba, ashtë ba, muzika ashtë ba, një treg. Kontestimet dhe për festivalet dhe për çmimet ata vazhdojnë dhe përsëriten nga viti në vit. Nga viti në vit. Nga viti në vit. Dhe sikur po marrin të drejtën e qytetarisë disa antivlera si shatjuve. Kjo është e keqja. Pikrisht këta antivlera dalin kur përballë tyne nuk kanë vlera. Ose do të thoshte ka vlera me fare se ka këngëtar të mrekullueshëm. Me të vërtetë që ka këngëtar të mrekullueshëm. Vajza dhe djem ne kena zanë të shumë të mirë. Ne kena kompozitora që po majnë mi peshën e tyne tan artin shqiptar të sh 20 vjetë, kena Kaçinarin, kena Shpetim Saracin, kena Emon Gjullalin, kena Adrian Hilen, kena Ardi Gjebren, kena Piro Qakon, kena Sajmir Qilin, ka, Osman Mula, dhe me thanë, kanë dhanë një këto 20 vjetë, kanë dhanë atë kontributin e tyne. Mirë po që no? Ai që jashtë i aftë... Nuk kanë suportin ekonomik, shpesher dhe dalin
Më janë nohë. A me gjitha të talenti është talent. Sa dha të fmi që kanë artë gjeniu, nuk e kanë pas supportin ekonomik. Po i ka pru talenti i tyne. Ama, me fmi të Shkodrës, bëhet një punë mrekullueshme. Unë kam kalu në durët e mija, Roselën, Dorinën Garuci, Paçramin, dhe me thanë, bëhet një punë zinxhir. Ata fillojnë me kujtim Alin Shkodër, fillojnë që nga klasa e parë marrin fmit, edhe vazhdojnë. Një kësaj dënëmi shërbyna edhe këtu, me Dejan. Ti marrin fmit qysh të vegjel, në qofë sa je u eduku qysh i vogël ka me ecë në të ardhme, nuk lelaj me e shkelë antivlera. Musë më përnë përshtypje se dalin antivlera, sepse unë jam e knaqën, edhe fakti që ju thoni ka shumë antivlera, unë jam e bindën që ju jeni publiku i aty në vlerave të vërteta që majnë peshen e artit shqiptar. Nuk është pak, apo e kam gabe? Pa tjetër. Sikur, me njanojmë pak. Si kur një gurë me vu për diçka të bukur, për një vlerë është në mrekullueshme. Atëherë kemi bërë shumë gjëra për kombin. Me Farete ju keni dy vajza. Dy fa. Asnjëra nuk të rashugoj, as nga Zeneli, as nga juve për këngë? Jo, asnjëra, çuditërisht. Asnjëra. Vajza e madhe gjau ka baba jem, ekonomi i financë, baba ka kënë ekonomist. Vajza e vogël duhet këtë pasvesh për muzikë, sepse është e pa mujtën me njohë 3-4 gjuhë, edhe mos me pasvesh për muzikë. Me vjen keqë në është ta unë si jam marrë me te, se si kam pas mundësit se Neli me sportin, unë me kangen, nana e paralizume, të në gjonës mund t'ja leshim nanës Nelit, kam pështypjen se nuk jam marrë me te, vjen keqë që së mujta me imësu një vegël muzikore, sepse një gjutë huje mësojnë të tanë, a një vegël muzikore janë të rarë, edhe janë të veçanë, kishe dashtë që me vajzat e mija me më shërshnu në kitarë, ose në pjanë, për me kënu, nuk e kam pas mundësinat, por mi gjitha nuk kanë pas vesh. Të dyja kanë, s'kan vesh, s'kan rritëm. Deshtë zote. Në Farete, intervjistës shonë, po i vjen fundi. Unë do të shfrizoj këtë për një emision të plotë, që e kam vetë në ngarkim këtu në televizion, pak dritë, për të ndriçuar figurat të shquara nga treva e Sarandës. Kështu që në projektet e mija do tjetë edhe figura juaj, puna juaj e mrekullueshme që bërë gjithë këto vite për t'i falur kënaqësi popullit të Shqipërisë, duke filluar që nga këngët e Shkodrës, që nga këngët e Engut Shkodranë, edhe deri në për festivale me koncerte jashtetit edhe brenda. Kështu që i takon projektit të së ardhmes. Unë dëshiroj që ti transmetoni dhe Zenelit me përshëndetjet e mija dhe kam një dhuratë për ata. Faleminderit. Është janë dy nga tre vëllimet e librit Historia e basketbollit shqiptar të meshkujve, ku edhe ai ka qenë pjesëtar i vllaznisë Shkodrës, disa herë kampione e Shqipërisë dhe trajner, me figurat të shquara të basketbollit shqiptar, dhe dëshiroj që ti bëj një dhuratë në emrin tim, do t'i japish Zenelit për këtë aksi. Këto janë dhe libra disa tjetër. Kur shkoshe jashtë për koncerte, unë bishe atlete 55-a, 58-a për basketbolistat e Nelit. Faleminderit. Faleminderit, kjo fshirë ju i nëru. Unë dhe njerë përfitoj nga rastit, ju falderoj që pranuat ftesën, erdhët këtu, do të kemi të tjera bashkëpunime. Të shofim se sa keni me më pranu për me dhanë teknikën të me vokale. Pa tjetër. Unë jam e gatshme të bashkëpunoj. Dhe do të dëshironim që... Në presorin këtu. Këngët tuaja, disqet tuaja, ti kemi prezent në programet tona të radio-televizionit. Me shumë knasi. Të televizionit të Riviera. I kemi një pjesë, po të të qëronim të kishim të plota një nga figurat e shqyra të gëndë shqiptare. Me shumë knasi, unë i kam rrujt me fanatizm gjithë shka që janë shte jernja. Faleminderit dhe një. Të nderuar teleshikus, ishim këtu edhe njëre përsëris me ikonën e këngës shqiptare.